Vlerat tradicionale të trashëguara brez pas brezi llogariten si një ndër pasuritë e mëdha të një populli. Veshjet popullore të ekspozuara në vitrinat e dyqaneve janë pikërisht këto që tërheqin vëmendjen e të tundojnë të analizosh çdo detaj të tyre. Sa kohë merr një xhamadan deri në përfundim? Çfarë materiali përdoret për qëndisjen e tij? Cila është gjinia apo mosha që e preferon më shumë këtë zanat? Një nga vendet ku mund të merrnim përgjigjet e këtyre pyetjeve ishte çarshia e Tetovës. Ndodhemi në qytetin e Tetovës në rrugën e butiqeve. Kemi ardhur që të shohim se sa preferohet në ditët e sotme zanati për punimin e kaftanëve të xhamadanëve. Do të provojmë të shkojmë në ndonjë nga ateljet që do të na pranojnë për të na treguar se si shkon kjo procedurë, sa janë të interesuar të rinjët, a është shumë e vështirë të punohet, të shohim një herë se çfarë do të bëhet, cili do të na pranojë. Përgjigje për njërin nga pyetjet e morëm sapo u futëm në atelje. Do me thënë, nëse ky zanat përvetësohet më shumë nga femrat apo nga meshkujt, mund ta shihni vetë. Jemi duke bërë një kronik në lidhje me zhvillimin e traditës edhe të zanatit më sakt punimit të kaftanve. A mund t'inqizojmë në ateljen tuaj sot? Pasi mjeshtri Alko pranoi të bëjë një demonstrim të hapave për krijimin e një xhamadani, pa humbur kohë filluam nga puna. Kjo ishte makina tek e cila qepeshin copat e prera, nga bashkimi të cilave do të krijohej forma e xhamadanit. Nga biseda kuptuam se çdo njëra nga këto makineri ka funksion të caktuar si për qepje, qëndisje apo për vendosjen e elementeve të tjera të nevojshme për kompletimin e veshjes. Më thënë kjo është faza ku bëhet përprov, tash mund të bëjmë përprov. Kjo supozohet të jetë mbyllur? Kur përfundohet apo ti ta hap? Në varet kret për dëshirës klientit. Dhe kush e ka qef e mba qelë, dhe kush e mba mbyllur. Edhe mbyllur e mba kush e ka. Më pas vion të vendosja astarit dhe qëndisja. Duke qënë se qëndisja e një xhamadani merë 2 deri në 3 muaj, për të treguar se si do duke e i pas mbarimit të gjitha etapave, provuam këtë që ishte i përfunduar. Qëndisja e ti mund të bëhet me makinë ose dorë. Sigurisht që kjo e fundit preferohet më shumë. E nëse klienti shpreh dëshirë, shtohen edhe element dekorues, si këta Swarovski, që japin edhe më shumë shkëlqim kësaj veshje tradicionale shqiptare. Por në atelje kishte edhe kaftan, për krijimin e të cilve nevojiteshin 3 deri 4 muaj punë, varësisht nga vështirësia e modelit. Thjet e arta të vendosura në copë të mëndafsht të krijonin ndjenjën se mbaje të veshur një veshje mbretërore. Modelet për kaftan apo xhamadan, ndonjëherë i sillnin vetë klientët, pjesa më e madhe e të cilve ishin nga rajoni i Pologut, e ndonjëherë kjo zgjidhje lihej edhe në dorë të mjeshtërve. Por ka edhe raste kur modelet e kërkuara nuk janë tradicionale, por modelet të cilat kanë lindur ndër vite. Sa më i komplikuar që kërkohet modeli, aq më i lartë është çmimi i tij, e që i bie se 300 deri 1200 euro ju duhen për një xhamadan.